Bulevardi dëshmorët e kombit është pushtuar nga qindra besimtar musliman, të cilët kanë kryer ritin e faljes së namazit të Kurban Bajramit, një ndër festat më të rëndësishme të fesë islame. Të veshur me rrobat dhe stolit më të bukura, ashtu siç është zakon në këtë ditë, besimtarët musliman janë bashkuar të njohur e të panjohur në bulevard, jo vetëm me lutje e besim, por edhe për të rritur ndjenjën e vëllazërimit, gjë për të cilën sot shoqëria ka nevojë më shumë se kur. Me duar drejtuar në qiell dhe lot gëzimin ndër sy, ata janë lutur Zotit për paqe, harmoni dhe mirëqenie në familjet e tyre e në të gjithë botën. Fillimisht të pranishmët kanë ndjekur fjalën përshëndetëse të nënkryetarit të komunitetit musliman shqiptar, Bujar Spahiu, i cili ka vlerësuar domethënien e kësaj feste, mirësinë, harmoninë dhe faljen ndaj njëri tjetrit. Sot është Kurban Bajrami, ditë e sakrificës. Festë që simbolizon sakrificën sublime të njeriu të përsosur dhe shënon kulmin e bindjes, besnikërisë dhe dashurisë ndaj Allahut të plotfuqishëm. Kuptimi i kurbanit dhe sakrificës në islam nuk qëndron në derdhjen e gjakut të një kafshe, por në aktin e bindjes tek Allahu i lartëmadhëruar. Tek Zoti nuk arrin as mishi dhe as gjaku, por tek ai arrin devotshmëria e njeriut për kushtimi dhe bindja e tij. Në këtë festë të nderuara vëllezër, afrohen zemrat e njerëzve me njëri tjetrin, harrohen dhe lihen me një anë urrëtitjet, njerëzit shtrinë dorën e pajtimit, ripërtrihen lidhjet shoqërore e njerëzore me dashuri e sinqeritet, derisa çdo shtëpi dhe familje të mbushet me gëzim dhe hare. Ndërsa për Elvis Naçin, drejtori thirrjes në islam, kjo është dita e mirësisë dhe vëllazërimit, dita e mirënjohjes dhe begative të panumërta që Allahu ja dhuron njerëzimit. E falenderoj pa mas, pa fund krijuesin ton dashur, që na bëri neve prej besimtarëve dhe besimtareve, prej muslimanëve dhe muslimaneve, dhe e lutë Zotin e gjithësisë gjithë se cili që sot për jush është në këtë shesh, ju ndriqofti madhi Zot shpirtrat, zemrat, ju këtheloft mëndjet dhe ju begatof dhe pa fund me mirësi juve dhe familjet e juaja. Sot gjithë se cili e ka me hak të ndjehet i gëzuar, sepse festa e Kurban Bajramit ka trokitur. I madhi Zot dëshiron sot që ne të gëzojmë, dhe dëshiron i madhi Zot që ne sot të njihemi më shumë me të, ta njohim më shumë atë, ta madhëroj më shumë atë, ta lartësoj më shumë atë, dhe sot në veçantë të jemi më afër ti. Allahu Akbar. Falja namazit është drejtuar nga nënkryetari i komunitetit musliman shqiptar, Bujar Spahiu. Qindra njerëz të ndryshëm, por vetëm me një qëllim të përbashkët, lutja ndaj Zotit. Një nga mirësitë e kësaj dite, është edhe fakti se të gjithë japin dorën njëri tjetrit, duke i uruar gjithë të mirët e kësaj bote, duke shpresuar për një jetë më të mirë dhe për mbizotërimin e paqes e harmonisë mes njerëzve. Gëzuar për shumë vjetë. Mirasin e fesë dhe bajramit uroj gjithë, besim të artë gëzuar për shumë vjetë, marësi, shëndet, harmoni, dhe falimin dhejtë jenë investuar. Gëzuar për shumë vjetë. Qoftë shnoshë mirë me gjithë çkëdi. Gëzuar Bajramin të gjithë shqiptarëve. Ju uroj gjithë besimtarë musliman gëzuar festën Kurban Bajramit. Çfarë emocionesh ju përsolli falja namaz? Emocioni shumë bukur. Si ta përshkruaj? Të gëzuar gjithë shqiptarëve kudo janë, gëzuar festën Kurban Bajramit. Gëzuar dhe juve. Emocione pa përshkrueshme. Është shumë bukur, është diçka e veçantë. Gëzuar Kurban Bajramit gjithë shqiptarëve. Gjithë botën. Ndihesh më i lumtur, më i qetë. Kur je edhe musliman, më shumë. Gëzuar për shumë vjet, Allah ju dhënë më të mirat në këtë botë dhe botën tjetër. Gjitha emocionet që neve shpresojmë në këtë ditë. Për çfarë ju lutët Zotit sot? Për
Përmirësi, përmirësi për të gjithë. Gëzuar Kurban Bajramin për gjithë shqiptarët. Çfarë emocione shpërsolli falja namazit? Tashmë u bë disa vite në fjalë që praktikojmë të rituale dhe normalisht është kënaqësi e veçantë, veçanërisht për muslimanët, por besoj për mbash shqiptarët është kënaqësi. Ju uroj të gjithë shqiptarët kudo që janë mbarësi e mirësi. E veshova Zoti begatoft me të mira. E veshova mbarësi në këtë bajram, bajramin që vjen ti të shohë më mirë me kurbanet tona. Zoti shau na pas pranu të gjitha gjunaet, të gjitha gabimet. Selamu alaikum wa rahmatullah. Pas faljes së namazit, besimtarët musliman janë drejtuar pran familjeve të tyre për të përgatitur për vazhdimin e ritualeve që i takojnë festës së madhe të Kurban Bajramit. Kjo ditë dhe festimet që lidhen me të shënojnë flijimin dhe sakrificën e njeriut në emër të besimit ndaj Zotit dhe në emër të dashurisë për njëri tjetrin. Simbolike e kësaj feste është bërja e kurban e një dashi, ndarja e mishit në tre pjesë dhe shpërndarja tek të afërmit e familjet e varfëra që nuk kanë mundësi të bëjnë kurban në këtë ditë të shenjtë. Festa e Kurban Bajramit përmbyllet me drekën tradicionale që bashkon miqet e afërm në tryezat myslimane. Më pas, ata kryejnë vizita tek njëri tjetri. Një nga momentet e tjera më të bukura të kësaj feste, sidomos për fëmijët që e përjetoj me emocione këtë ditë, është edhe momenti i marrjes së dhuratave. Prindërit kujdesen që në këtë ditë, pavarësisht mundësive ekonomike, të blejnë për fëmijët e tyre veshjet dhe lodrat më të bukura. E kështu përmbyllet kjo ditë e shenjtë, plot gëzime hare, plot lavde e lutje drejtuar Zotit, si dhe me shumë urime të përzemërta ndaj njëri tjetrit. Një ditë kuptim plot, ku sakrifica dhe dashuria ndaj Zotit është thelbi i të gjitha mirësive.